Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1553, Perandoria Osmane dhe Mbretëria e Francës nënshkruan traktatin e Stambollit duke formuar një aleancë kundër Perandorisë Austriake. Me këtë marrëveshje, mbreti francez pranoi se ishte vasali sultanit Osman dhe se ky i fundit ishte perandori i vetëm në Evropë. Në vitin 1865, dita e lirisë, presidenti amerikan Abraham Lincoln nënshkruan amendamentin e 13 të Kushtetutës së Shteteve të Bashkuara, që ndalon sklavërinë dhe robërinë e pavullnetshme, përveç sipas dënimi për një krim. Në vitin 1884, publikohet vëllimi i parë i fjalorit anglisht të Oxfordit, Oxford English Dictionary, OED. Sot ky fjalor përbëhet nga 20 vëllime me më shumë se 600.000 fjalë të provuara në ekzistencë para më shumë se 1000 viteve. Në vitin 1893, Thomas Edison përfundon konstruktimin e studios së parë të filmit të njohur si Black Maria në West Orange, New Jersey. Në vitin 1896, në Teatrin e Operas Mbretërore të Torinos, shfaqet për herë të parë kryevepra e kompozitorit të famshëm italian Giacomo Puccini, La Bohème. Në vitin 1944, një tërmet me magnitud 7.3 ball, sipas shkallës Richter, goditi Çankirin dhe qytezën Gerede të rrethit Bolu në Turqi. Ky tërmet, që rrafshoi pothuajse të gjitha ndërtesat në një hapësirë 200 km të gjatë dhe 20 km të gjerë, u mori jetën mbi 4.000 njerëzve. Në vitin 1946, Parlamenti i Hungarisë do të ndryshonte formën e tij të qeverisjes pas afro 10 shekujsh monarki kushtetuese në Republikë Parlamentare. Presidenti i saj i parë u zgjodh Zoltán Tildi, ndërsa kryeministër Ferenc Nagy. Në vitin 1953, në disa pjesë të konsiderueshme të Anglisë, Skocisë, Hollandës dhe Belgjikës, vërshojnë përmbytjet e detit të Veriut. Si pasojë e kësaj katastrofe, do të humnin jetën afro 2600 persona, ndërsa me mijëra të tjerë do të mbeten të plagosur dhe të pastre. Kostoja e dëmeve kapi shifrën e 640 milion dollarëve. Në vitin 1957, ndahet nga jeta në moshën 66 vjeçare, në Dresden të Gjermanisë Lindore, Friedrich von Paulus. Feldmarshalli gjerman do të bëhej i njohur me kapitullimin pa kushtet armatës së tij gjermane para asaj sovjetike në Stalingrad. Në vitin 1960, në Greensboro të Karolinës së Veriut, studentët me ngjyrë zhvilluan një protest ulur për të drejtat civile. Studentët ulën nëpër dyqane e restorante të ndryshme të qytetit Greensboro, ku në të kaluarën lejoheshin vetëm njerëzit e racës së bardhë. Atyre ju mohuan shërbimet dhe urdhëruan të largoheshin. Në vitin 1979, udhëheqësi shpirtëror dhe fetar i Iranit, Ayatollah Ruhollah Khomeini, rikthehet në vendin e tij pas 15 vitesh azil politik në Paris. Pas ardhjes së tij në Teheran, Khomeini do të drejtonte protestat masive të popullit iranian ndaj regjimit autokratik të Shahut Reza Pahlavi. Në vitin 1999, Baris Manço, muzikant, kantautor, pionier i rrymës muzikore të njohur si Roku i Anaullit dhe personalitet televiziv shumë i rëndësishëm në Turqi, u nda nga jeta në moshën 56 vjeçare. Në vitin 2003, në hapësirë ndodh një prej tragjedive më të rënda në historinë e misioneve aerospeciale. Ania hapësinore, Kolumbia, me 7 astronaut në bord, shpërthen pas një defekti të rënd teknik, duke vrarë kështu të gjithë pjesëtarët e ekipazhit. Në vitin 2013, inaugurohet në kryeqytetin britanik Londër, ndërtesa më e lartë në të gjithë territorin e Bashkimit Evropian, e quajtur The Shard, gradacela 310 metra e lartë, u dizenjua nga arkitekti italian Renzo Piano. Stili arkitekturor i saj i përket shkollës neofuturiste të shekullit të 21.